Mirë mëngjes të gjithë dhe ju përshëndes të dashur miq, ju uroj javë të bukur dhe javë të mbarë në shoqërinë e News 24 dhe të programit të mëngjesit që të roket në çdo familje. Si gjithmonë të hënave flasim fillimisht për horoskopin. Ndaj, për gjithë ata që janë të interesuar të dinë rreth shenjës së tyre, absolutisht mund të marrin këtë informacion tani direkt nga Jorgo Pulla, por edhe në astrologu.al në faqen më të madhe ballkanike astrologjike, në pikërisht astrologu.al në faqen Roz, jam pikërisht të gjitha informacionet rreth shenjave, rreth informacioneve të ndryshme astrologjike, kombinimet e ndryshme dhe gjithçka që ju mund t'jeni të interesuar. Jorgo Pulla në Facebook dhe Jorgo Pulla, astrologu Jorgo Pulla në YouTube. Dhe çdo të hënë prezent në Villa 24. Nuk e diskutojmë. Astrologu më i mirë në Shqipëri. Falenderoj presi. Si e kemi këtë javë? Është shumë e mirë, por do të kemi vetëm kujdes, jo për arsye se mund merret edhe për zgjedhjet, nuk ka lidhje fare me zgjedhjet, jemi korrekt me gjërat. Do të jemi shumë të vëmendshëm 23, 24, 25, sepse afërdita dhe ndikimi i Marsit që është në katror me Saturnin na bën çështje problematike, por do të jemi të vëmendshëm. Tani përderisa përmendet tre datat, i bie datat rreth përqark zgjedhjeve. Mund mos ishin zgjedhjet, ishin për të njëjtë të thoja. Nuk ka lidhje fare me zgjedhjet. Jo, do të jemi të vëmendshëm. Do të jemi të kujdesshëm, kam tokë, sepse një diçka e vogël është problem. Meqense jemi shumë vonë, le të fillojmë menjëherë me parashikimin e yjeve për këtë javë. Duke pasur parasysh dita e sotme fillon me ndikimin vonë darke, do thoshon, dhe afërdita dhe dielli që shkon në dem, po jep mundësi dhe rëndësi të veçantë në gjëra që do të nisim dhe të bëtisim me sukses. Ka të bëjë shumë. Për ju që nëse dashit, duket se jeni në kohën e durë, momentin e durë për të zgjidhur gjëra dhe çështjet madhore që juve keni, por fokusoni më tepër tek ana shpirtërore, sepse një problem që keni pasur para disa ditëve duket se tani rregullohet këto 2-3 ditë, mos e dini pasdore. Ekonomia dhe financat është ana dhe koha më perfekte, më ideale e juaja. Shkojmë tek shenja e radhës, që shenja e demit. Afërdita, dielli në shenjën tuaj, duket se sot në darkë vonë futet në shenjën tuaj, që do të thotë që mundësi, rëndësi, komunikim, marrë vendime të rëndësishme, sa do të lodheni, sa do që do t'ja vlej kjo lodhje, por keni edhe mundësi shumë të mëdha në stabilizimeve të gjërave të mëdha që t'ka bëjnë ekonomia, ka bëjnë me udhëtime, me çështjet, dhe një surprizë që mund keni këtë javë është shumë e madhe në familjen tuaj. Për juve që jeni në pritje të një shtazanie ose diçka të ngjashme që lidhje serioze, mundësira shumë të mëdha do t'i keni pikërisht tani. Ekonomia dhe financat do të keni kujdes nga një çështje ligjore, do ketë shtyrje, mos e mërzisni, se është për juve dhe ju realizohet me sukses ajo që keni pasur në mendimin tuaj dhe në vëmendje që do të keni tani. E tutje, shkojmë tek shenja radhës, janë binjakët. Për ju shenjës e binjakëve duket se është pikërisht jeni në periudhën e durë, momentin e durë për të stabilizuar gjërat që keni në çështjet ekonomike. Një lajm që mund ta merrni, një lajm i largët, që mund të themi largët, mund të marrim Amerikën, Kanadan, Australinë, Suedin, ku diun, e pak nga Evropa. Keni diçka shumë të madhe tani, duket se dita e sot me pas dite dhe të njëjtën para dite, dy takime të rëndësishme që lidhet me ekonominë dhe me punën do të stabilizohen dhe është diçka shumë e madhe për juve dhe një dokument që do merret në lidhje me çështjet e anës shpirtërore, për një lidhje me shiqetar dhe me peshk është aja dhe zhëja për juve dhe mund ta stabilizoni në lidhje me çështje ekonomike financiare pak të vëmendshëm ditën e premte dhe ditën e diel. Shkojmë tek shenja e radhës që është gaforia. Për juve gaforia dashura keni shumë mendime në kokë, por e mira është ato që janë më imediate, ato që më urgjente. Mundoni që t'i zgjidhni pikërisht tani në këtë javë, sepse është java më produktive, më ideale për juve, sepse stabilizoni një çështje madhore ekonomike, një diçka që ka të bëjë me marrje kredie, but, diçka e tillë, lidhje me çështje shtetërore, mundoni që ta stabilizoni, dhe diçka që ka të bëjë me anën shpirtërore, do keni një gëzim shumë të madh juve, sepse stabilizoni gjërat, i arrini ti ku doni, dhe janë shumë gjëra që janë të mundshme për të stabilizuar, por në çështjet që kanë të bëjnë me ndikimin e punës, ndikimin e karrierës tuaj, lidhje me karrierën, prisni pak. Mendohuni, merrni frymë thellë, stabilizojeni gjërat që doni të shikoni, hidhni letër, pra vendosni çfarë do të bëni, sepse një gabim i vogël do t'ju kostoj shumë në të ardhmen afër. Shkojmë tek shenja radhës që është shenja Luanit. Për ju shenjë Luanit, duke se kjo javë do fokusoni gjithmonë, sepse ju fokusoni tek ekonomia, keni pasur këtu 3 muaj të fundit diçka, jo nuk është problem, as ka mbarohet, por
merr edhe asgjë nuk futet brenda dhe kjo do të thotë që jeni në një disbalans akoma, por kjo stabilizohet pikërisht këtë javë, duke se dhjetë që parë dhjetë që tretë është më favorizuar në këtë pikë. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me anën shpirtërore, ju vetë dhjetë që të dytë, mundoni që bashkim familjar që ka të bëjnë me jashtë është diçka shumë pozitive, madje ideale, për të stabilizuar gjërat aty ku ju doni, sepse është një moment shumë i mirë tani dhe mundësi të reja që do të keni tani etutje. Është diçka shumë interesante, sepse duke pasur parasysh në lidhje me çështjet ekonomike financiare dhe një mundësi shumë e mirë tani në këtë periudhë, është periudha më ideale e mundshme për të stabilizuar ato. Shkëm të kshënja e radhës, që është Virgjeresha. Për usë është Virgjereshës, lodheni shumë të një kote fundit, mendoni shumë, me kënë se hana bëm punën e vetë gjanëm, por dhe ndikimi i Mërkurit, Mërkurit në gjashkëndësh me Neptunin dhe Jupiterin, planin e fatit dhe zjerimit, atë që kënë dërmënd për bërë një qështje biznesi, është një mundësi shumë e mirë tani, mund ta nisni që ta betisni me sukses. Ka të bëjnë shumë sepse ndikimi i hënës kur keni lindur me sjellori dhe lidhja veriore apo jugore që ka të bëjnë shumë në lidhje me çështjet e anës rrëskut dhe punës e keni mundësinë shumë tani. Dhe duke pasur parasysh gjithashtu anën shpirtërore, gjërat janë pozitive. Vjen tek shenja e radhës, që është Peshorja. Për juve të kësaj shenje duket se tani është momenti kyç për juve të shenjës së Peshorit, sepse duhet të merrni një vendim shumë të rëndësishëm. Ai lidhet me pasurit paluqme, lidhet me persona të tretë, lidhet me udhëtimet që do të bëni tani. Nuk mos u mërzisni sepse keni kohë akoma për të stabilizuar ato. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me një çështje pune, me një dash dhe me gafore, duket se e stabilizoni. Pikërisht tani do bëni disa bisedime shumë të rëndësishme dhe do dini fitimtar në këtë drejtim. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën ekonomike financiare dhe një çështje që do bisedohet këto 2-3 ditë, është në favorin tuaj. Shkojmë tek shenja e radhës, që është Akrepi. Akrepi të dashur, sido që të vinë gjërat, meqense tani për tani jeni në dilemë se çfarë do të bëni, por ajo që do t'i thosha unë, merruni me punët aktuale që keni tani. Mos nisni gjërat e reja akoma, sa të stabilizoni këto. Sepse ju keni një ardhmë të ndritur dhe mundësit janë shumë të mëdha tani. Prandaj, shikoni sepse për juve që merrni me mjekësi, për juve që merrni me udhëtime, për juve që merrni me ndryshime dhe ndikime që ka të bëjnë, është një moment shumë mirë tani. Një mundësi shumë e mirë që do zgjidhni gjërat e pazgjidhura më përpara këtyre 3 viteve të fundit, për juve që merrni me ligjin, për juve që merrni me pastrorit paluqme edhe shumë gjëra të tjera, duket se është java më ideale për juve. Ana shpirtërore, lidhjet me dem dhe megafore sidomos është diçka shumë interesante dhe favorizuese për juve të kësaj shenje. Ekonomia dhe karriera është në rrugë të mbarë. Vijojmë tek shenja e radhës, që është Shigjetari. Për juve të shenjë Shigjetarit për të 30 ditë, pra do ndajmë 10 ditën e tretë, 10 ditën e tretë lidhet me ekonominë, lidhet me çështjet që kanë bënë me anën shpirtërore dhe pasurinë, por gjithsesi mundoni që t'i zgjidhni pikërisht tani. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me një takim të rëndësishme të veçantë, do thoshën një lidhje shoqërore keni pas më përpara, mirëpo tani është lidhet në çështjet serioze, është një mundësi shumë e mirë që mund të bisedoni me të njerëz të afërt dhe për të arritur deri në një kohë të shkurtër për sa përket lidhje me anë shpirtërore, lidhet deri në martesë, është diçka shumë pozitive. Në lidhje me çështje ekonomike financiare, një mundësi shumë e mirë tani që është diçka interesante, duket se e stabilizoni pikërisht tani në këtë periudhë, është periudha më e mirë ideale dhe në ekonomi apo në gjëra të tjera. Shkojmë tek shenja e radhës, që është Britsjapi. Për juve të shenjës së Britsjapit duket se është një moment mjaft i mirë për juve të shenjës së Britsjapit sepse mundohuni të arrini aty ku doni. Megjithatë tani juve të shenjës së Britsjapit e kam thënë qysh në fillim të vitit, por keni diçka. Me këtë periudhë do bisedoni me persona kyç për punën tuaj dhe do merrni përsipër një barr shumë të rëndë juve të shenjës së Britsjapit, po dini ja të dilni me sukses. Ka të bëjnë me ekonominë, ka të bëjnë me disa sipërmarrje dhe kjo është ana më e mirë juaje, prandaj përgatituni për vende kyçe, përgatituni për ngritje në detyrë, përgatituni për shumë gjëra të tjera juve të 30 ditë të Britsjapit. E do mkujtoni. Ka diçka shumë mirë në lidhje me çështje shpirtërore për juve të Britsjapit sepse lidhjet me Binjak dhe me Peshore është ndikimi më pozitiv i që ndonjëherë. Në lidhje me çështje karrierës, keni lindur për karrierë dhe arrini atje ku dëshironi. Shkojmë tek shenja e radhës, që është Ujori. Për ushtrinë e Ujorit, sa do të mërziteni, keni një të drejtë të madhe në fakt, por kush e di, drejtësia nuk ka lumë që ka, juve e keni, sepse keni bërë shumë dhe keni gjetur qeder. Kjo do të thotë që tani në këtë periudhë, të tjerë mund t'ju trokasin derë, sepse me vështërsi keni dalë mbi sipërfaqe dhe tani jeni drejt rrugtimit, udhëtimit të ëndrrës tuaj duke u bërë realitet. Por gjërat e mira e kemi thënë dhe themi i mbajmë për veten tonë. Nuk e kish faqe me xhelis ose nuk ja themi do tjerëve sepse është e jona, na përket neve. Në lidhje me çështjet që kanë bërë me çështje shpirtërore, ne keni pasi problem vogël, zgjidhni tani që mos dalmi gjëra, domethënë fjalë sepse
ndryshe flitet, ndryshe përkthehet, keni kujdes, mbylleni tani. Në lidhje me çështjet që kanë bërë me ekonominë dhe financat, duke se është diçka shumë pozitive dhe ideale. Shkojmë tek shenja e radhës, janë peshqit. Për rrugës së peshqeve mundësi dhe rëndësi të veçantë do të keni me takime të rëndësishme që do të bëni tani. Takime që do të thotë që në lidhje me punën, do shkoni në profilin tuaj. Ka edhe diçka shumë mirë tani në këtë periudhë sepse është një periudhë që çdo gjë që shikohet, veprohet, vendoset, pastaj realizohet. Është një moment shumë i mirë në çështje shpirtërore. Mos e bëni fjalën dy, sepse mund të humbisni, mos dëgjoni çfarë thotë dynjaja, shihni atë që ka juve ju përket në zemrën tuaj, sepse fjalët i merrera dhe ajo që ka puna, djersa, ngelet. Prandaj, mos gaboni të dëgjoni njerëzit e, sepse kur jeni juve të drejtë, të qartë, të saktë, shpirtërisht dhe me zgjuarsinë dhe maturinë tuaj, me këmbë në tokë, le të flasë dynjaja çfarë të dojë, sepse jeni në kohën e durë, momentin e durë, për gjithçka juve doni, sepse peshqit gjithmonë bëjnë shumë dhe marrin pak, por është tani momenti që t'jeni të barabartë, ajsa do merrni. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me anën shpirtërore dhe një lidhje problematike që keni pasur me shigjetar apo me gafore, duke se tani e zgjidhni. Në lidhje me çështjet ekonomike financiare, mundësitë janë ideale, por dhe një lajm shumë i mirë sepse do merrni përsipër një punë tani këto 2-3 ditë, sepse do t'ju saktohet pikërisht e mëkuar dhe hitja, që janë ditë shumë të mira. Edhe në anën shpirtërore gjithashtu, ndikimet janë pozitive. Ishin këto 12 shenjat përsa përket kësaj jave, por mos harroni. Në www.astrologu.al është faqja roz atje, ku atje janë me detaje. Gjithçka është në detaje, nuk është, domethënë që mund të keni edhe ka edhe disa surpriza atje tek astrologu.al, po të shikoni në foto, të shoqëruar me foto, por kanë dhe pra siç e shikoni atje, janë gjithçka në detaje edhe për muajin që flitet dhe për çështjet që anën shpirtërore, problemet që keni pasur më parë, atje do të gjeni të gjitha pyetjet dhe përgjigjet do të keni atje tek po të shikoni atje sekretaria, ku atje mund të dërgoni një email, emaili tjetë i sakt që të meni përgjigjen tuaj, dhe si të abononi për të marrë paketën tuaj që ju e takon. Falenderoj, Jorgo, të uroj aftë mbash, jemi të nënashme, sërish me parashikimin e vërë të ujeve, ne do të shkëputemi për publicitet, takojme pas pak me Ida në Guzhin.